nderuar dëgjues të seancës, nderuar deputet. Pata nderin në 101 vjetorin e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, të isha deputeti i parë që deklaroi Maqedonës. Opinioni publik dëgjoi nga fultoria e Kuvendit për Maqedonasit në Presp, Gor, Gollëbër dhe Vërnik, për Maqedonasit në të gjithë Shqipërinë. Jam munduar të përfaqësoj dënjësisht Maqedonasit në Shqipëri, qytetarët e qarkut të Korçës. Kam luftuar për përmirësimin e kushteve të jetesës dhe punës së maqedonasëve. Kam mbështetur të gjitha ligjet për integrimin euroatlantik. Falenderoj qeverinë për miratimin e projektit e ujit të pishëm për bashkinë Pustec prej 4 milion euro. Faleminderit për mbështetjen nga kolegët deputet. Isha zëri i maqedonasëve i të gjithë minoriteteve në Shqipëri. Luftova për një shoqëri të barabartë para kushtetutës dhe ligjeve. Përqituani sonarodnici, bidet e gordi makedonci i lojal një državini në Albania. Neguvajti ki makedonski ot jazi, kultura, historia i tradici, bide i kitiese në raskil një vdel od Albania. Fjallie e fundit të dashur deputet edhe në Shqip, të dashur bashkëtetar, të jeni Maqedonas krenar dhe shtetas luajal të Shqipëris. Ruajani gjuën, kulturën, historin dhe traditat Maqedonase, sepse edhe ato janë pjesë e pandarë të Shqipëris. Faleminderit. Faleminderit zoti Sterjovski. Mbyllet edhe këtu diskutimi. Kalojmë në emër të grupeve parlamentare, në emër të grupit parlamentar demokrat, fjalën e ka deputeti Myslym Urizi. Faleminderit zoja Hysi, nderuar koleg, dashur shqiptar. Ajo që në këtë sallë prej shumë vitesh është artikuluar si kërkesë, si dëshirë dhe si kur do të arrinin, pra vota e emigracionit, e emigrantëve shqiptar, ditë e fundit kemi parë që ka qenë një lojë, si shumë lojërat e pistat kësaj sale nga 31 marsi 91-shit, deri sot që flasim. Ishte një talje me emigrantët shqiptarë cilat në 30 vite me mundin, djersën, sakrificën. Me remitancët e tyre kanë majtë në kam këtë ekonomi që borgjin publik të sotëm, pas 30 vitesh post-komunizm, e kam bit 82-83% prodhimit brendshëm bruto. Ditë e fundit, jo unë, po shqiptarët, po shohin dhe me matje brinjsh mes viçave të qumshit që kërkojnë ta heqin veten si dema race. Sherri i bollokumes i pardjeshmi në Elbasan më ngjau si matje muskujsh të dy pseogangove të fshatit apo të një lagje të qytetit për t'i hynë qef apo për t'i ranë sy një femre, e në këtë rast femra është karrikja e pushtetit që në 4 vite prokuron 10 miliard euro para publike. Është një stisje turpshme për t'ju ngrejt adrenalinën militantve që në 30 vite janë përdorë si mish për top. Ndjova ministren që foli për gërdecin. E këta militant nga 2 prilli i 91-shit, deri në 21 janar të 2011-s, janë përdorë nga pseudogangot e kësaj sale si mish për top për i grusht votash më shumë. Nuk ishte skemë më turpshme kur bulevardi Elbasanit është me gjatë se i Tiranës dhe kur dy palë militant donin të fërkoheshin brind për t'i bëjë qefin laçave të fshatit, Lulit dhe Edit. Po me këtë frym, nodhi edhe ishte një anari. Po në këtë babzi dhe etje për të labruar miliona dhe për i grusht votash më shumë, ishte edhe para 13 vitesh gërdeci. Në 13 vite të tetë jeni në pushtet dhe s'keni folur e belbzuar asë një fjalë për 26 viktima dhe 300 tjerë plagosur. Dekoruat pas 10 vitesh qurravitje në plakat e trotuareve për balë kryeministris 4 fatkeq dhe i dëmë shpërblyet ata, nuk di të ketë në njës në Ministrinë e Mbrojtjes përveç si një kujtese
si kofindi mas djelit të drejtorisë policisë të Tiranës, që do të qonë të në spak dosjen, mas i flenë 10 vjetë si brasaj dosje, për 4 fatkeq të thirur nga pseudo palaqo dhe gangot e kësaj sale për të përmysur i pal ganga o palaqo tjerë, që ishin në pushtet. Pse u tërhoqët apo nuk belbzuat për votën e emigrantëve? E kërkuat me ngulm gjatë kohës që diskutonim së bashku ndryshimet të kushtetutës. Pse emigrantët shqiptarë janë më të diskredituar në gjithë pjesën e emigracionit brenda dhe jashtë BE-së? Edhe prej tampon Covid-i, ja keni shitë shërbimin plumit me vazo lule mrapa dhe nuk ka vlerë tamponi i Covid-i të kështeti. Shtetet fqije i majnë me dit në ratë të tëra, kur nuk i punon një germë tastierit kompjutrit. Në kohë pandemie, me kilometra në kakavije në kapshtic, në Murriqanë apo në Handhotit, në portin e Barit, emigrantët u dergjën 2, 3, 4, 5 net resht, sepse janë të pambrojtur nga i qeveri pa dignitet, që nuk i ofron mundësin për të qenë dhe ata dignitos e krenar si qytetar lirë të Europës, qytetar mes cilës nga ka falë Zoti, jo politika. Aktrimi i pështirë politik, si kur e luftoni fort një tjetrit, është një lojë që i ka dalë boja. Po të shofësh listat e ditës hanë që shkoj 6 ditë nga sot, dhe duke parë që nuk besoj të ketë nëjë surprizë, se sonda është afati funit për të korrigjuar listat, këta tre tufat që vinë nga njëjta kope në 12 natës, shof që jeni bashkë, si që keni qenë bashkë, si kinga prej 30 vitesh dhe me demokraci. Do të drejtohesha më së pari të kolegët e mi të opozitës, Zotit Lita, Zotit Roshi, Zojës Hoti. Shumë mirë bëtë që jeni në koalicion me njerin prej gangove të Bollokumës. A ju ka kërku falje gangove i Bollokumës nr. 2? Sepse prej 2 vitesh ju ka thanë që jeni shitë si Llokume, ju ka blerë Bollokumja 1, jeni Patericë e Bollokumës nr. 1, jeni Tradhtar, jeni Besprerë, nuk ju shërbeni kërkujt, a ju ka kërku falje publikisht. Se qëfar ju ka thanë, tek e tek, unë e di mirë, se qëfar ju ka thanë tek e tek. Zotit Maliqi, ka ardhë nga lista e PD-s, shkoj të klista LSI-s. Ishte kandidat me PD-n, dolin tribun me PS-n. Shumirë është e drejtë e ti dhe u mirë kuptoj pas 8 vjetorit në nëndëjtës, gjdo individ që aspiron në karrierë politike për gjetur rrugën më të shkurtër. Më me pak mundime, më me pak shpenzime për qenë banorë i kësaj sale. Për drejtë e mori, do të ketë dhe pak i njërë në surat se emri rëmë gjatë se Gufama, Gufama dhe hanë krymat. Se cili vlerësohet e kjoetar shqiptar nga digniteti që ka. Shof, që tavlanti nuk e di, sa ka dorë të klistat transbalkanike, oqeanike që ka hartuar lideri suprem. Përveç Lefter Kokës dhe Berbitrit që më herët e kishin aspiruar dhe kanë deklaruar i do tjenë të partije socialistë. Ftuat në variantin RTV në stilin 3D Nasipin. Keni kandiduar 10 deputet nga këta të cilit i keni qytë kundërshtar, kërkuat në 2017-ën, të mernit vetëm tepsin, timonin, kusin, rotën, dhe i keni fut në listat e juja. Nga 16.600 kandidat për kandidat në portalin e famshëm, kandidati që duham i Shqipërisë që do avancojmë për para. Dhe kur shof që Zoti Roshi, Musaj, Shehu, Mondi, Klajdi, Aurora, janë në listat e juja, kur shof
që ylli në ndritje të kopit të Berishës, 8 vjetë drejtori fondit shqiptar zhvillimit, me 900 milion eurot prokurura, 2 vjetë drejtori fondit shqiptar të Ballakumes, 6 vjetë drejtori keshit Llokumit, vjen numri 3 në Shkodër kandidat i uj, kur shof antarën e kryesisë Laços numër 2, shefin e departamentit ekonomik, vjen zëvendës ministri juaj. Kur shof listën e lulit, 8 vjetë drejtorin e drejtorisë keshit tuaj Alfred Rushën, më vjen sinqerisht për të vjellë dhe kjo është një teatr i pështirë i palaçëve vendimarrës politik të 5 individve nga 31 marsi 91. Shof Kaq Islamin, 6 mandate ke ju, kryetari pari parlamentit Adil Çaçanit, vetë deputet të ka i Ballakumes, e pastaj lloj-lloj amalgami, ndaj mos i gjeni shqiptarët si kur zihni, mos fustin sherë, fat keq dhe militant partije, se demek ju e keni sërëzisht luftë me një tjetër. Zoti Gjoni ju thatë shqiptarëve t'i vajnë kryqë, kër i gjohu, këta kryqin dunë, po ju vonë kryqin në mërëjmë për votë, si kur kanë votu për këta. Jo kryqër, jo. Shqiptarë duhet dani në 25 prill, që janë 18 vjeqë, dhejnë ata që ka rrujtë zoti nga pandemija, shkojnë kutit votimit, dhe të mos ja u shikojnë asë surratin, asë emrin, asë vetë në votimit. Janë një tuf të ndarë në tre banda, rrugës Durësit, rrugës Elbasanit, edhe ku dihën, Gjamlikut. Vinë vërdalë dhe bëjnë shera artificiale vetëm për të grabit shqiptarët. Nda e kam thonë shpesh herë në këtë fëltore, që janë komëshi, ku i do? Tek rezidencat mrapa tekut, tek rezidencat para tekut, komëshi në lagjës, halet e macëve i kanë zbashku, janë komëshi në palas, bëjnë ski zbashku në Zvicër, po pe një nga pëseja që është fashu nga shpatla, duhet kërko se ke dhe nga pëdeja në Paterica, se zbashku ka rështit në rtek. Janë bashkë, bashkë. Ndaj bëjnë listat për bashkëta. Ndaj bëjnë trampolin. Zoti Gjafën e pashë dje në një dalje publike me fanelën e të njerit Michael Jordan. Zoti Gjafa, ke kontribute në partinë socialiste, nuk ke nevoj për fanelën e Michaelit, sa ta morin vesh shqiptarët Michaelin, kam hasë të votojnë Michaelin, tëftoj që të bashkohesh me Mislim Urrizin në vendimin e gjykatës kushtetuese për t'ja oprish numrat e fanelave të Michaelit edhe të Michaelis, që shqiptarët ta kenë 100% të hapur mundësin për të sjellë në këtë salë me votë ata që ata ju besojnë më shumë. Gjykata kushtetuese ka pranuar kërkesë padinë e Lëvizjes Demokratike Shqiptare edhe të Bindjes Demokratike. Të ftoj si njëri që ke hartuar ligjin e drejtësisë së re, ti bashkohesh me drejtë, sepse ashtu është e drejta kushtetuese, për të përzonë unë, ti dhe të gjithë ata që kërkojnë të vinë në këtë salë me votën e qytetarëve, hersin e pështirë të Damjan Bylykbashit. Edhe s'ke nevojë për fanella, kurse edhe lek, ti je i bindur që po që janë votues Njësisë 5, kam për të ngatruar Michaelin me Michaelin. Taulan, hajde mas meje të shihë dhe thuj emigrantëve si ke thonë që ne nuk të lërëm gramin në kodë zgjedhorë nëse nuk votojnë emigrantët. Detyroja Çelibashin e Dushkut që edhe ata 32.000 që janë regjistruar kanë mundësi të votojnë, edhe të nxisin të regjistrohen akoma më shumë, me që nuk jau kriju të mundësin që të votonin 100% mbi milion votues shqiptarë, që kjo sali ka përzan jashtë nga sytë kam, sa ferrave, sa me maune, sa me gomone. Edhe po dhe shjefi, edhe këto ditë që do t'jemi dhe me 25 prill tu, mos në hapni barkun si kurzini, as për karamele, as për lokume, dhe po t'jurush natët, policë ka driu i lagjes teme, e dhja i si mlidhëni si kingat, si zojt ke vile akti këtu paratekut, dy ministrat tuj, dy ish ministrat ati, dhe bani logarit, kujtë t'i japim, e ku zëtë i hapim, lokmën e taksave të qytetarëve shqiptarë. Ftoj shqiptarët 25 prill, mjaft janë ngop.
nga dallaverat e këtyre këtu që i rrafin shpatullat një tjetër ku vriten shqiptar për i grush lekësh më shumë, nga teatri i pështirë politik që këta demek luftojnë një tjetër, po ju kujtojnë, në 30 vite kanë qeverisë bashkë shikingat, 91 në Julli Bufit, 97 në Bashkim Finon, 2017 së bashku luli me këte. Dhe ajo 97, dhe e 2001 vrau 3.284 shqiptarë. Militant, cilët e nisën si me shaka, e sot e kësaj dite krismat e kalashit 97, akoma nuk është nalë. Edhe të 4 fatkeq, edhe të 26 atje, edhe të 2 prillit, janë vrarë vetëm për hatës e kara pre dhe viktim, e të atit pështirë politikë që bëjnë këta këtu, që gjoja si kurzien, pastaj kur ifton në Recep Mejdanin ditinje, i jarga vitën, e puthet me një tjetin, a thu se ka qenë dashnart ka hershëm. Jo të ati loj që ka taulanti kandidat në Elbasan. Faleminderit. Faleminderit, zoti Murizi. Me përjashtim të zotit Xhafaj, që ka të drejtën e replikës, po nuk ju shau, më falë. Atëre,